Ministre e Integrimit Klajda Gjosha, Ministri Brendshëm Sajmir Tahiri dhe Ministri Ditmir Bushati kanë mbyllur sot vizitën e tyre në Holland për të prezantuar përmbushjen e reformave në prag të vlerësimit për marrjen e statusit të vendit kandidat. Sipas njoftimit zyrtar të Ministrisë së Integrimit, dy takimet e para në Holland janë mbyllur me sukses. Ministra Gjosha deklaron se statusi do të inkurajonte reformat, ndërkohë këshilltarja e kryeministrit holandez deklaroi se reformat që po ndërmerren do i shërbejnë Shqipërisë. Pasi renditi vlerësimet që Komisioni Evropian ka bërë për Shqipërinë në progres raportin e 16 tetorit, ministra theksoi se qeveria është plotësisht e vetëdijshme se sfidat në të ardhmen janë shumë më të mëdha në përmbushjen e 5 prioriteteve deri në hapin tjetër, atë të hapjes së negociatave. Ministrat Bushati e Tahiri gjithashtu u ndalën në rëndësinë që ka dhënia statusit të vendit kandidat për Shqipërinë në mbarvajtjen e reformave. Ministri Tahiri prezantoi shifrat dhe aksionet e detajuara që dëshmojnë progres në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ndërkohë që ministri Bushati theksoi se qeveria shqiptare ka një agjendë ambicioze për sa i takon reformave në fushën e sundimit të ligjit dhe reformat nuk do të ndalen pavarësisht vendimit për statusin.